Mirëmbrëma, dashur miq. Më sërërat përsëri në emisionin Avantazh edhe këtë ditë të shtunë të datës 26 qershor. Do të jemi përsëri sot së bashku dhe do të diskutojmë një tjetër temë sot ku i ftuar do të jetë Zoti Albert Gjoka. Tema do të jetë kontributi i kombit ton në krijimin e feve monoteiste. Mirëmbrëma Zoti Berti dhe mirëseerdhe në emision. Po, duke dashur që të bëj një hyrje, do doja të kujtoja të gjithë dëgjuesit tanë dhe shikuesit tanë, jemi në një transmetim drejt për drejt sigurisht, ora është në 20:27 minuta dhe jemi drejt për drejt në këtë emision të mbrëmjes sot tu. Shpesh fet janë bërë disi të pabesueshme në kohët tona. Ka shumë njerëz cilët nuk besojnë më tek fetë e shumta që qarkullojnë, por a kanë qenë gjithmonë kështu? Cili ka qenë roli i fesë në të kaluarën, në vitet, në shekujt e mëhershme? Çfarë ka kontributi kanë të parët tanë, ose bashkombasit tanë, në krijimin e këtyre feve monoteiste? Për këtë do të flasim sot në emision me Zotin Albert Gjoka, i cili është një studiues, gjithashtu dhe një përkthyes i shumë veprave të rëndësishme të albanologëve të famshëm gjerman të shekujve 18 dhe 19 sidomos. Atëherë, pa humbur kohë do të fillojmë. Berti, fjala është për ju i nderuar. Me aq sa ju keni studiuar deri tashi, që janë jo pak ato studime, mund të na tregoni diçka më konkretisht në lidhje me këtë temë? Mirëmbrëma dhe faleminderit domethënë për fjalën që më keni dhënë dhe që po më jepni. Unë do të filloja domethënë më tepër të citoja shumë studius, sidomos ata gjerman, austriak, të cilët kanë qenë shumë të interesuar për etnogjenezën shqiptare, për historinë e saj, dhe të shkruajtura në shumë volume. Më falni, por përpara doja të ty të rriqe pak përpunin që zëri del dyfisht, në gjatë, ose u flasë këtu. Por me gjitha të ndoshta, nuk do tjetë pengesë për ju. Po, atëre, jemi duke diskutuar pikërisht për studiuesit dhe për shkrimet e shekujve të 18 dhe të 19. Në këto vepra që ju keni studiuar, Në fakt, studimet e teologëve gjerman fillojnë aty nga fillimi i 1400-s. Kemi shumë domethënë vepra të shkruar nga ata. Shumë nga këto dokumenta, domethënë, cilët sot nuk përkthehen më ose nuk studiohen më sepse nuk ka më interese, siç jemi ne për shembull shqiptarë që ne kemi interese për historiografinë tonë. Mbi historiografinë tonë, domethënë 360 gradë, për të ditur gjithçka, domethënë janë biblioteka dhe arkiva të ndryshme të Europës, më ndoshta edhe botës. Unë më tepër do të përqendrohemi këta e Europës, sepse ne gjendemi në Europë dhe dokumentet të rëndësishme, domethënë të historiografisë tonë gjenden pikërisht këtu. Unë do thoja që ka dokumenta shumë të rëndësishme, sidomos në arkivën e bibliotekës Paderbornit në Gjermani, të ashtu quajtë edhe Vatikani Gjerman, është qenë për shumë rëndësishme e katolicizmit, cilët janë të basura mbi historian, dhe studius jashtë zakonisht të rëndësishëm, të duke filluar dhe më thënë nga 1400-ta dhe në fillimit e 1900-ës. Por një rol shumë të rëndësishëm, dhe më thënë një studimin e fes ose feve shumës, kanë qenë, si që thamë dhe i latë përmëndëm, studius të gjerman dhe sidomos Akademia e Shkencave e Prusis, e Berlinit dhe e Vjenës. Ka shumë materiale për këtë, shumë libra, por kam pasur fatin e madhë të drejtë për veç studime që kam bërë, e kemi të përmëndër dhe njërë në një program, të thëmë para të sa muajsh, Vëlezit Gösner. Vëlezit Gösner ishte Joachim dhe Wilhelm Gösner, të cilët të drojnë fenë e tyre në protestant bëjnë katolikë, të thënë ishë të dy prusian. Ata bëjnë
dy së bashku të të një vepra. Ishin edhe të një fotologu shumë të madhë Rusia, i cili quesh Wolfgang von Goethe. Ishte me famë në ato kohë, të më thëmë, në fundin e 1700-ës. Wolfgang? Ata, urdo? Emri, Wolfgang? Wolfgang Gössner. Gössner. Ishte, dhe më thënë, ky është i mesit të 1700-ës, dhe më thënë, po në të njëtën kohë ai edhe aktivizon dhe dy djemë të ti, dhe më thënë, jo ai dhe Bill Frith, të cilët të bëjnë studime shumë të mëdhaja dhe mbi shqiptarët, mbi fet, mbi fen katolike, mbi fen protestante, mbi fen ortodokse, dhe në përgjithësimi e të gjenezën, janë shumë të rëndësishme ata. Ata specifikojnë, dhe më thënë, në mënyrë shumë konkrete, që fen ortodokse, për shemë, të dhe me fen ortodokse, në fakt të dhe me fen katolike, sepse qiptarë ishin më tepër katolik, edhe ishin në situatë dhe satelitë të Amerikanit, dhe të regojnë dokumentat, njafton të lexojmë edhe dokumentat e papëve që kanë shkruar. Por ne të koncentrohemi, domethënë, në një fillim sepse ka shumë që janë edhe kurioztar, sidomos mbi fenë ortodoksisë, sepse thuhet gjithmonë se kur ortodoksinë po marrin grekët, grekët atë nuk ekzistonin fare, kupton? Ose feja, nocioni fe në Greqi nuk ekzistonte. Këtë e specifikon sidomos Frit Gösne në veprën e tij të nën. Ku thotë që po si për çapje thotë që Arvanitasit shqiptarët të sillnin thot fetë të tyre, thot të gjithë territorin. Po ti kuptojmë pra në cilin territor duhet fjalë. Greqia ishte një copës në fund të Egjeut, ishte një copë to dhe disa ishte. Ajo ishte një krain i Iris. Këtë e specifikon dhe Wilfried Gössner në vepën e tij të 11. Është shumë interesante, është në gjermanishtin gotik. Në tallë kemi rastin se për këtë pjesë janë këta autorë. Por për pas e të fillojmë, dhe më thonë të citojmë mbi veprat e tyre, do të bëja një hyrje. Edhe e kemi thonë edhe rrasë të kaluar, se Grekët nuk i njifnin fe, nuk i njifnin kristianizmin. Këtë e specifikon qoftë Filippo Falmerajer, po dhe Gustav Mayer, po dhe Arnold von Christo. Thonë që i kristianizmi për Grekët ishte diçka e huaj, e të njohur, atë e sollën në atë territor arvanitës, do të thotë shqiptarët, albanët, po, ata që ne kemi mund, sot. Do t'ju lutem, do të ulësh pak volumin e zërit në kompjuterin tuaj sepse interferon edhe kemi një përplasje zëri. Ndoshta tashti shpresoj që të jetë më mirë. Po. Apo doni që ta ul akoma? Sa të mund ne të na dëgjoni, sa më pak aq më mirë sepse na kthehet zëri dhe na interferon. Po. Atëre Po tani si më dëgjoni? Më mirë. Atëre, një ju that që atëre Grek... lan domethënë që krishterizmi edhe si mbas Jakob von Jakob Filippo Falmerajer, krishterizmi në Greqi ishte panjohur, atë sotën shqiptar, të sotën arvanita si po duket sot domethënë ditë sot me ditë domethënë në kohë moderne se si shqiptar gabojnë dhe pres një sekond persona ose subjekte të fesë, të cilët i tregojnë se kush është si më dëgjoni lutem, falni. Po, mund të dëgjoj shumë mirë, po dua të ndërpres një sekond për sa i përket një saktësimi. Nuk e di, nëse ju më dëgjoni mirë apo jo, më jep një shans. Po tani të dëgjoj. Po, atëre, ju thatë që grekët nuk e besonin, nuk kishin besim, por a kishte grek në Greqi dhe kush quhej grek në atë zonë që sot quhet Greqi? Ky është një fakt shumë i rëndësishëm për ta kuptuar, sepse në momentin që themi nuk ka grek dhe në momentin që themi grekët nuk besonin në krishterim, atëre kemi bërë një kontradikt. Kështu që duhet kuptojmë që atë që kemi thënë shpesh me shumë historianës që shteti dhe kombi grek është i krijuar dhe i sajuar pas një vitit 1820-1830, kohës pas revolucionit Arvanit, që u quajt revolucion grek më mbrapa. Dhe aty filluan gjithë të skalisë. Gjithë, do më thënë, dinamika historisë, do më thënë, dhjet, ne i referohim më tepër historianëve ose historiografisë gjermane dhe austriake. Ata janë subjekte shumë të rëndësishme, vetëm për shpjegimin e se si krijohet Greqia.
Kupton apo jo? Ne e kemi komentuar një herë këtë, domethënë pjesë, por megjithatë, megjithëse sot duam që të fusim edhe shpjegimin e fenomenit të feve, po japim një rispjegim, domethënë. Shumë autor shkruaj të mbi Greqin e lartë, por nga studimet e ashtu quetove studius realist, dhe kanë dhe një spjegim tjetër. Unë, dhe më thonë, nga studimet e mija referon të te për historiografisë Gjermane dhe Austria, dhe aji që ka qenë më i aktivizuar, dhe më thonë, dhe më aktivi, cili ka studuar dinamikën se si shtjelohet, dhe më thonë, krimi shtetit krek, dhe më thonë, një shtetë që kriot kja hequr perandorisë osmane, ishte, dhe më thonë, përpjekjet që bënë 4 fëqit ose së përfëqit e 1800 në Europë, anglezët, francezët, rusët dhe bavarezët, gjermanët. Po së të mos bavarezët, temi sepse Bavaria ishte endarë dhe ishte mbretëri më vete. Ta nisemi të më thonë të fillojmë diskutimin me anglezët dhe me francezët, të cilët fund parat, kjedhin projekti, këto e specifikon Gustav Mahler, të cilët të kishin dërmën, do më thënë që të bërë një larë të situatës greke, tënë, të ashtu quajtë për greke, vëndin në të cilët ndërtohet sot Greqia, nuk është tokë atyre. Aty ishin kufit e të satnive, por ata që ishin autoktone, kemi thënë të njerë, par ekselonzë, në të vërtet, qenë arvanitasit, qenë vlehet, qenë bulgarë, qenë turqit, qenë dhe popujt të tjerë, të cilët, do më thënë, në Greqinë e 1800 spitesi në 4-5 ju, të e specifikojnë të tëri akademi të shkencëve, qofta e Rusis, qofta e Gjermanis, qofta e dhe e Vienës. Por, ata i kanë lënë, do më thënë, më të i për hapsir falmerajit, në që ata i kanë njohur si një shkencëtar shumë të besushëm, shumë konkret, shumë të sakë. Dhe në shkrimit e ti ka vetëm realizëm. Realizëm dhe thënë realizëm shkencor, të bazuar të gjitha mbi baza shkencore. Tashti, nuk është ne me diskutimin tonë të të jedhim balë të popullit dhe historiografisë greke. Kjo dihet, unë nuk po sajoj asgjë nga vetja ime, ishtë po komentoj këta studiu të cilët, e fillojnë me këto 4 fëqit, e cilët bën njërë, si më bazë Gustav Mahler, një mbledhje të fshetë, një konferencë të fshetë. Dhe kjo njërë bëhet në Londër, pastaj përforcohet në Paris, dhe pastaj urdhat jepen në Bavari, nga mbledhje të fshetë, i cili merë rolin më të rëndësishëm të gjitha, për të zhjithë të gjitha situatave e situatet edhe 1900-ës, dhe më thonë, për të sajuar dhe për të formuar, atë që të të që shtetë grekë. A do thoja në ratë parë se ka shumë së të janë grekë, njërës, jo se themun që janë pozitiv, po e njërës realistë, konkretë, që të të thonë të vërtetën bë historinë e tyre, të thonë të edhin të ritmi gënje e shtë, të imë të njështë. Por dhjetë që roli i mëj madhë për të formuar të më thënë në Greqinë e asaj kohë, ishte kryshë ortodoksë, e cila nuk ishte grekë, sepse ata nuk ishin në rol, nuk ishin akoma të formuar. Pikërisht. Në bëhet fjalë për rreth vitit 1800, vitit 1810, 1815, ku projekti kështë marrë, do më thënë, jetë, edhe vazhdojnë të do më thënë të përforcohesh, për t'ja hequr perandorisë osmane atë pjesë dhe për ta quajtur Greqi. Duhet të jemi realist për këtë sepse ai që të quash jo vetëm Greqi, mund të quash dhe mund të kishësh çdo lloj emri. Por ata ta bënin shumë të besueshëm. Në radhën e parë duhet të themi se sa pjesë të thon tokë ose vendi të cilin quhesh Greqi, duhet të formoni identitetin. Çfarë nuk kupton fjalën identitet? Në fjalën identitet gjuhën. Duhet të kuptojmë pra dhe këte që bërë në 100 vjetë në atë vënd të cilën u formua në mënyrë falsë është shteti grek, për në thëmë bërë në 100 vjetëve, grekve ju sajua tërherë gjua. Këte specifikon dhe Gustav Mahler
dhe Hanor von Kristoff, dhe nëja nashkallon Jakob Pilim von Falmenajer. Greket e sotën, që quen grek, në fakt nuk quen, nuk janë grek, ato janë peset ni, ato quen të më thënë një mishling popujs. Ato për këtë nuk e njofin dhe të drejtën e atyre, dhe më thënë si minoritete, sepse në moment që të njofin, dhe më thënë, titullin minoritet në teritorin e asë që të ashtu quetur Greqi. A ty të më thënë, për shtetë nuk do ketë më emër. Do bia automatikisht emri Greqi, sepse nuk eksistonte. Këpëton? E thamë të njërë, eksistonte si pas Arnold von Kristoff në një pjesës të vogël në skajnë më jugor të Egjeve. Aty ishin tri, në tri ishujt, që më duket se një nga ishujt me kalitën e vite, për të shkugur nga një tërmet shumë, po ishin dhe ishujt të pa banuar. Dhe ata që qëmëshin grek, ishin të parë. Është folur shumë, dhe më thënë, di këtë temë. Por të ecim brapa dhe të dalim të kërori i kishës ortodokse, i cila nuk ishte greke, ishte ruse dhe ukraina, se përse të mos ruse, të specifikon dhe Gustav Mayer, ku thot, për para ato thot, donin që t'ja adoptonin kishat që ishin, thot, në Shqipë, në pjesën Arvanitas, në pjesën Shqipas, se Greqia ishe gjitha Shqipëri. Dhe ato për para, thot, bë një struktur, thot, të përgjithshëm, dhe i ndrojnë, thot, këtyre kishave, në strukturë ikonostatike, dhe i vendosin atyre, thot, një tjetër, thot, pamje ikonostatike, po vinë, thot, në bashkëpunim i disë bavarez, dhe Gjerman, Ludvikut. Ludviku ishte i marë, Ludviku ishte njëri, do më thonë, me të meta mendore, kupton apo jo, sepse kur njeriu, domethënë një mbret i tillë kërkon të ndërtoj shtyllat e Partenonit brenda Bavarisë, edhe ti thot bavarezve se këto domethënë janë pjesë në të cilat historia fillon që këtu thot dhe mbaron sa tjetër dhe fillon të mbaron. Kupton apo jo? Dhe përgatis një të nko, sipas Gustav Mayer, gjithmonë sipas Gustav Mayer, domethënë edhe gjuhën e shpikin për ditë fjalë nga 100, 200, 1000, si mbas, edhe ai pagon të mirë, dhe më thënë, për të shpiku, dhe më thënë, këtë loj laboratori gjuhë. Ishi një loj laboratori që kështë një dinamik shumë të etshme. Dhe më thënë, vinë kërëftin ortodox, dhe më thënë, nga Rusia, dhe marin fillim takojnë, dhe më thënë, kontaktet e tyre dhe priftrin në teritorin shqiptar. Por kjo ndodh në momentin që ata bëjnë gati që të sajon revolucionin. Që të cilën do ta sajoni dhe të thoni pasaj që është revolucion grek. Duhet jemi të pimë dhe më thënë që dhe Falmeraj, këmi thënë dhe njerë, dhe Gustav Mayer, e specifikojmë, nuk ishte revolucion grek. Ishte një revolucion në midis krishterë dhe musliman dhe shqiptarë. Të cilët, thot ke ky libri, i cilin unë e kam përkryer dhe dali shumë shpejt, thot, hithë, thot, zizanjet e parë, thot, i hedhin për para, thot, që të shkryojnë grindi mitis shqiptarëve, të thonë muslimanëve dhe ortodoksve shqiptarë, ose të krishteve shqiptarë, sepse në Greqi kanë qenë edhe këtë të nuk ishte vetëm muslimanë. Dhe që bëjnë, e sajojnë këtë revolucion, dhe projekti këtë revolucionis pas Gustav Mayer është në Angli, aprovohet nga Francisë dhe cilët japin para, edhe më në fund të Gjermanët me Ludvik ishin gati që të fusin pjesën e tyre bavareze. Dhe a i kishë dhe mbretin gati, të pjenë e ti që është Otto, që diku që quen Oton, diku që quen Otto, diku se qarë, por a i që është Otto, emri Gjermani i se, edhe Gjermanët në historiografinë e tyre që quen Otto von Bayern, Otto i Bavarisë, Otto König von Griechenland, mbreti i Greqisë. Do më thëmë, duke që në fillimet e saj, që në zanafidhën, që Greqia nuk ishte shtet ordinal, dhe nuk isha autoktoni, duke filluar nga njerëzit, sepse jeta e saj, do më thëmë, administrative, politike, nuk fillon me grek, sepse ata nuk ekzistonin, fillon me gjerman. Pra, për para ato, imësojnë këtë gjuhën e sajuar, të gjuhën e laboratorit, këpëtan, të cilë më vëndë të gjuhët edhe kojne, këpëtan, cila është, dhe më thënë, punosh për 20 vjetë, gati 30 vjetë, që ta sajonë si gju, dhe ta bujnë sa më të vërtetë. Kuptan? Fjallet që nga më të ndryshme. Ma të brënda kishte fjallë nga më të ndryshme. Dhe të ishe një makinë
themi një lloj eksperanto, kupton apo jo? Kemi idenë domethënë të quhet eksperanto, po për eksperanto në gjithë shtet. Eksperanto ta flisni në Europa, kupton? Gjithë domethënë vend të quhet dhe gjithë të që quhet Greqi, kupton apo jo? Që e specifikon dhe majë. Dhe çfarë? Fillon revolucioni grek, vritën ato që vritën dhe fillon domethënë reprezalia dhe më e forta ishte se zonja në hyqëm e këtë lloj reprezalie bëhet direkt me dorën e francezëve, anglezëve dhe rusëve. Por aman mbetesh mbrapa dhe me logjistikë dhe ato bavareze ku e specifikon Gustav Mahler. Ata thotë të përpara, thotë jepnin para, thotë, për të ndërtuar, thotë, një administrator politike, thotë, që do t'i të thotë, hije dritë t'i shtetë, thotë, që sa po kryuar, që sa po shpikur, thotë. Dhe, thotë, qa bëjnë, thotë, gjithkun, thotë, flitë, thotë, që jemi të vjetë, thotë, jemi janë, thotë, ne jemi ata të cilët do t'i apër dritë Europës. Kupton? Dhe kjo ishte të më thënë, që të thotë fillon që të rritën dhe të kryinë breza nga të tokë të quaj të Greqi në mënyrë falso, të cilë dhe shqutis të të Europën, thotë. Dhe ku do shkua është të mbi Greqinë, por shkua është të në mënyrë falso, thotë, sepse kushtet nuk eksistonte. Kësë ajo në moment, Greqia e vërtet që ishë në fund të skajnë jugur të Egeut, për ato nuk ishe qapëtësh, sepse nuk ishte materiale. Ata e koncentruan dhe transferuan këtu logjistikën, do të politikë, administrative dhe historike në mënyrë falso të këtë. Dhe që ndodhë? Dhe që ndodhë? Ata pregatisin o, otën e mjerë, në Bavari, nga tërë priftri, të thënë rusë, ata, të cilët i mësojnë këtë gjuhën e moderne, e cilë tashmë kisha ortodokse, po ishte bërë shumë aktiv, dhe ajo flitë shkudo, shku e shkudo, dhe si rezultat, ata ishte imani dhe shkronjat, shkronjat dhe cilët solikat, dhe specifikon, dhe Gustav Mahler dhe Falkenhayn, po nuk e anashkallon dhe Arnold von Christow, po ata thot nuk ishin shkronjat, shkronjat e tyre thot që shkronjat koptit, që në shkronja fenikase, të sila thot nga kartë, ata i quajtin kadmoj për ta greqizuar, por nuk ka të bëj fare me kadmoj, ai quajtin kadmi, dhe ishte i lirë. Domethënë, skuq, domethënë parantez vogël, ai vjen dhe martohet me harmonin dhe sjell të shkronjën. Por nuk i solli për ashtu quajtur greqise. 1005 para Krisht, 1006 Greqia, ajo pjesë që nuk ekziston të më. Don, ajo ato është për gjithë popull e jugut të Europës sot më. Atëre dhe kështu, domethënë nisë u thoni, doni të bëni një pyetje? Po, po. Do doja të bëja një sintezë, një përmbledhje të gjithë kësaj çka kemi thënë deri tani për të kuptuar pak më tepër. Kemi në vitin 1820 një përpjekje të Filiqiet e Rias dhe të Ali Pashës për të bërë një bashkëpunim për të kryer një revolucion. U eliminuan që të dy. Edhe ky patriarku ose më i madhi i kishës ortodokse të asaj kohe, Fanarioti, u ekzekutua. Pa. Dhe në vend të tij u caktua një tjetër kryepeshkop. Gjithashtu, nga ana shqiptare u eliminua edhe Ali Pasha. Ky është një fakt. Nga ana tjetër, kemi përfundimin e luftës ruso-turke ku Rusia doli fitimtare dhe si pasoj vuri dhe kushtet e saj. Dhe rjedhoja e ngjarjes është kjo, që fill pas saj kohe, kisha e krishter, kisha ortodokse, vetëm emri ngeli ortodokse, sepse çdo gjë ndryshoi dhe u vu në shërbim të një çështje tjetër. U vu në shërbim pra, me sa po kuptojmë, të një qëllimi më të madh të Rusisë, që ishte krijimi i një shteti grek, ku ju sa po thatë që ky vend deri në atë moment kishte një amalgam popullsisht ku kryesorët ishin shqiptarët me popullsim më të madhe, pastaj vinin blekrit, pesë popullata e banonin atë tokë. Po, ishin shqiptarët, blekrit dhe vërtetët dhe më shumicë ishin shqiptarët e vlerë. Po. Pastaj kishte edhe pakica tjera. Dhe çfarë u bë? U vendos që të gjitha gjuhët të shkurtoheshin, të skartoheshin dhe të vijë një gjuhë tjetër që u vendos të flitej gjuha teknike që flitej në Bizant atëherë, në Konstantinopoj,
dhe vendos të flitej gjuha katharebusa ose gjuha koine e përbashkët që ishte gjuhë si që u quajt greqisht. Pra, këtu zë fill shteti grek dhe historia e grekëve. Ato të tjera pasaj, grekët e vjetër, apo grekët e lasht, ata janë të gjithë raca jonë, janë njerëzit tanë, janë të njëjtit gjak me ne, dhe janë ende në Greqi, por fatkeqësisht asimiluar në grek, kur dihet që janë arvanitas pjesa me madhe dhe vleh pjesa tjetër, që edhe këta kanë të njëjtën prejardhje nga e kaluara. Kështu që kjo sintezë na ndihmon për të kuptuar pak më shumë atë historinë se si është zhvilluar në total shiko, dhe atë zhvillim shiko, historik që kemi patur deri këtu. Unë kuptova të gjithë, domethënë atë që ju doni, që doni të thoni, por unë do të shtoja këtu që e tham domethënë pak përpara se gjuha e cila është identitet ishte brenda 100 vjetëve u ndrua tre herë. Po. Në 1820, domethënë 1820 ishte kur filloi revolucioni grek. Kjo gjuhë, domethënë po merrte për masat jashtëzakonisht. Ato nuk kërkonin që t'i asimilonin, domethënë thjesht shqiptarët ose arvanitasit. Ato donin t'i likuidonin ato. Madje jo vetëm aq, po bashkë me ato donin t'i likuidonin edhe logjistikën e tradicionologjisë, edhe fesë. Pra e kemi thënë dhe njëherë, ortodoksizmi e krijon Konstantini i Madh. Konstantini i Madh nuk ishte grek. Konstantini i Madh ishte ilir. Kaq, këtë e thon një vit akademisht shkencë. Tani vim tek pyetja. Ka njerëz vim tek pyetja zoti Berti. Do doja të dija pak më shumë deri në momentin në fillim të shekullit 19, pra në vitin 1820 kur u eliminuan këto dy figura i thash Ali Pasha dhe kryepeshkopi i deri atëhershëm, mbi fakte mbi të cilat u bën dhe masakra që një pal gjasme mori hak për palën për kryepeshkopin dhe tjetra për palën tjetër që u vra për emër të kryepeshkopit dhe u asimiluan dhe u shkatruan vetëm shqiptarët këtë rast. Por pyetja është e kjo. Do të dim kontributin pse u shkatruan shqiptarët, vin gjithmonë pyetja. Kontributin e shqiptarëve ishin shumicë në atë kohë. Ato duhet në, domethënë, strategjia fillonte tek shqiptarët, duhet likuidonin pjesën shqiptare. Pastaj të fillonte dhe të vishë në zbatim administrata e re, domethënë e sajuar. Sepse nuk ishte mundur domethënë të niste Greqia e re. Kjo ishte domethënë një projekt i qoftë metropolitëve të Moskës, po qoftë atyre të Ukrainës, qendrave domethënë të ortodoksizmit, e specifikon Gustav Mahler. Jo një herë, po disa herë e thotë vepën e tij. Domethënë këtu do fillonte Zanafila. Domethënë fillonte Zanafila për të krijuar vendin të cilin domethënë do t'i jepni dhe emrin e vërtet Greqi. Por Falmerajri thotë u bë thot shumë rrezikshme thot të fliçit të territorin e sotëm, do të thotë të gjithë motin e qindës, gjuhën shqipe. Sepse të fliçit gjuhën shqipe, do më thot të vinje në diskutim sovranitetin e këti vëndi. Për shtukjen dhe neutralizimin e gjuhën shqipe, nuk ishte thjesht e interesuar kishë ortodoksë greke, vetëm, po ishin të interesuar të gjitha fuqit asaj kohë. Do më thot, jam bashkëtor të gjithë, në këtë lloj aktiviteti, në këtë lloj dinamike, domethënë shtukje. Po, edhe Gjermania, Bavaria, sepse Anglia, revolucioni grek, pas Gustav Mahlerit, më fal, i dashur të ruar Aristo, nuk ishte perfeksion. Sepse shqiptarët, edhe pse flisnin koinen, kupton? Mjaftonte ata flisnin gjuhën e tyre, sepse koineja ishte nuk ishte gjuhë, domethënë që jepte hapësi në shprehje. Kupton? Po jo vetëm shqiptarëve, po edhe vlerëve, edhe bullgarëve, të gjitha minoriteteve që ishin në ato territor. Prapë, nuk ishte gjuha aktive. Madje bën 100 vjet tre revolucione të mëdha për ta shkruar tre herë gjuhën. Po, prapë. Është fakt. Unë që ata flasin sot. Zoti Berti, ishte një gabë, domethënë, më fal, duhet ta lidh këtu kur një herë një ministre e jashtme e Greqisë, quhet Pakojani, i çuditur i buri për qesh politikanët e Evropës, tha se ne kemi qiu antike dhe kemi pasur grek. Qeshën që ditë u shkri nga as, ton apo jo. Ton apo jo. Po sepse harrojnë që akademitë e tyre të shkencave janë ata që kanë studiuar. E mbështetën, që janë shumë kontradiktorë në histori, e mbështetën dhe pastaj e lanë e pam domethënë krizën greke.
ku nuk donin t'ja dinin fare. Filloni grekët e vrisnin veten, kupton e madhe, kupton apo jo? Kurse shqiptarët e na mirë për gjithmonë, ose ikën në përvende tjera, kupton apo jo? Ja, Edhe ata jetojnë akoma në krizë, krizë e doja, krizë për tjetër, po, po, por do thoja, po, që e kemi thot dhe një tjetër që në 1828, 1829, gjuha shqipe afirmohet në këtë Austrisë. Këtë e thot Akademia e Shkencave e Suedisë, në përgjithë Ksilanderit, i cili thot që gjuha shqipe, thot, është gjuha e zyrtarizuar, thot, në vijë, në vijë të Austrisë, me fjallojnë e parë, rumanisht shqipe. Kjo i çmendi, domethënë, metropolitët ortodoksë asaj kohe, kishë ortodokse greke, sepse doli një gjuhë, e cila po tregonte akoma, domethënë që nuk ishte shtë grek. Kupton apo jo? Po unë do t'ju shuaj, domethënë, kuriozitetin me një libër shumë të rëndësishëm, nëse më lejon domethënë ta shikoj. Është një libër i është i vjetër 1800-s, është një libër i Akademisë Shkencave të Berlinit, e cila është porositur domethënë nga biblioteka së kohë e Vjenës. Unë këtë e kam marrë në Vjenë, ku këtu të regonë të më thonë në mënyrë shumë, shumë të tërthorë, të më thonë në qofë se e shikoni të më thonë këte, ose në qofë se e keni. Po, e kemi atë foto, ma dje regjin e lutim të na ndihmoj, po, ja, ku është dhe foto? Ja, është kjo është gjë më e mirë, aty është të më thonë specifikohet teologët i lirë, të cilët ishin domethënë shqiptarët, sepse deri para 120 sa vjetëve, domethënë kur pasi të ndrohesh të vish emri Ballkan, gadishull i quhesh ilirik, në quhesh gadishull i ballkanik. Por kalojmë edhe një herë tek ajo figura, domethënë i dëruar Aristoteli se ka mundësi. Ke figura që vut përpara, aty është figura e Mateo Flakit. Ku thotë domethënë Mateo Flaki, teologu i lirë. Por nuk thotë vetëm për Mateo Flakin, po thotë flet më vonë edhe për Petrin e Paulin, i cili të cilët domethënë ishin në themeltarët, themeluesit e krishterizmit në Europë. Shqiptarët ata që e themeluan krishterizmin. Për shembull, Mateo Flaki, shqiptar nga Dalmacia, ishte ai që bashkë me Martin Luther formuan protestantizmin. Kurse kemi Petrin dhe Paulin, që të dy në këtë libër, një studim i jashtëzakonisht i madh, i Akademisë së Shkencave të Berlinit, që fillon në fakt ky libër, domethënë si studim nga autor të ndryshëm gjerman, nga Hoffmann, nga Krüger, nga Herder, që në fillimet e 1400-s, domethënë, e deri në 1700-ën ishte domethënë në revolucion ky studimi historiografik, edhe përfundojmë me këtë librin, cili është prodhimi i Akademisë së Shkencave dhe kemi fatin ta kemi këtë ardhmë ta përkthejmë për të shqiptarëve që jeni ju domethënë themeluesi për këtë që jeni ju themeluesi të krishterizmit. Nuk ekziston fjala grek këtu, në asë edhe një faqe. Në asë edhe një faqe, është e çuditshme. Në asë një faqe. Dhe do thoja për më tepër që Berlini e prodhon këtë libër këtë shkrim dhe ja sjell mbretërisë austro-hungareze. Ky është studiuar domethënë që në kohën e princë mbretit francioze, i cili dhe më thonë ishte shumë ja pasionuar në basë albanologjisë. Dhe thonë, donë të dinte gjithë shka, në kjo dhe më thonë nga historia, vjenë në kishë, nuk është si kishë protektore, sepse vjena nga plëson të qefë. Jo, vjena të të historinë tonë, dhe dinte pa drejtësi, e vëndë e fëqinë që konin të shkatronë në eksistencën tonë. Kjo është, domethënë, me pak fjalë, sepse për të shpjeguar këtë lloj libri ka jashtëzakonisht duhet të shumë kohë dhe domethënë unë kam vënë në plan që ta përkthej edhe në të ardhmen do t'ja sjell shqiptarëve pa derman, domethënë pa diskutim se tash janë pa derman. Por i dhëruar Aristotel duhet të tregoja edhe katër librat e Herderit të 1700-s, po thon e kam këtu domethënë nëse ju i shikoni, arriti të shikoni. Herderi janë katër të këtij që unë domethënë kam këtu, të cilat të katër janë të 1700-s, të cilat Herderi ka shkruar mbi shqiptarët. Vetëm duke mendojmë sa të rëndësishëm ishim ne, domethënë që trishtë vëmendjen e shumë studiuesve gjerman, austriak, prusian, francez, danez, sidomos, po vetë suedezët kanë shkruar këtu mbi ne.
dhe duke shkuetur domethënë me nota jashtëzakonisht të forta dinamike që shqiptarët janë themelusit e krishterizmit në Europën e domethënë në Europën e sotme që kemi. Pavarësisht se nuk flitet më, nuk flitet, jo se nuk ka materiale, por nuk flitet sepse nuk ka interes. Domethënë, është një topi i madh kur thuhet që sot në Shqipëri shqiptarët ortodoksë dhe katolikë përfaqësohen nga pritjet tuaj. Është jo vetëm kaq po është edhe çfarake. Domethënë, imagjinoni, kam dëgjuar që ju Shqipëri keni sillur, keni importuar pritje nga Greqia. Është edhe për qeshur, kupton apo jo? Unë të thoja që nuk doja të ofendoja diku, por ama për njerëz domethënë idiot edhe priftrin, vota sot nuk është keq. Kupton apo jo? Mund t'i provoj ato sa doj, kupton? Me shumicë, me tonelata. Edhe sidomos nga Greqia një herë, mund të provojmë pa problem fare. Edhe një specifik, një herë që ma thoshte një studiues gjerman, thoshte, priftrit grek thoshte bëjnë teologji, thoshte ku bizotron më tepër homoseksualitet. Ata domethënë ngrihen në për hierarkitë të cilat thoshte vetëm që çon subjekte thoshte të këtij lloji fenomeni kaq pervers. Apo jo. Dhe kam përshtypjen se këtë lloj fenomeni kaq pervers do ta kanë sjellë në Shqipëri, sepse ata punojnë për këtë, kupton apo jo. Dhe kjo është domethënë gjëja që fajtohet më tepër. Shqiptarët e kishin ortodoksizmin nga që afërmoi Konstantini i Madh, dhe më vonë pastaj e themi deri në kohët moderne që ishte organizuesi i kësaj ishte Fanoli. Ja i buri gati, ne s'kishim nevojë për të thënë Greqia. Është çeshara që dhe ky si që mam thata, si ka mundësi sa ju sa krijuesit e kristianizmit ta e ishit protagonista në kristianizëm, ta sot tha ju përfaqësojnë ta disa ta priftrita qesharaka, por mbi të gjitha dhe imoral. Kuptona bëra. Edhe kjo është gjëja domethënë më e keqe dhe më të shpërus të dëgjosh. Por megjithatë, thoja, edhe un jam i krishterë, jam edhe i fesë ortodokse, por kurse si, un nuk do të gëzoja ku që të isha në konfesionin e domethënë pritë të kaq çeshara. Por apo si ata kanë të njëjtë çeshara atje. Nuk kemi si bëjmë. Po. Un do të shkputet nga kjo të thoja, po më fal, nëse keni për të bërë një pyetje. Po, jo, doja të futesha edhe një herë pak më thellë në atë botë kuptimin e kohës fetare. Për shembull, rreth viteve 1800 e mbrapa, 1820 e mbrapa, kemi kuptuar që feja ortodokse është deformuar shumë për shkak edhe të atyre ndërhyrjeve që tham dhe më përpara. Por o pra, si ka qenë? Ishte gjitha montatur. Ishte një shiko, feja ortodokse duhet të shkputesha këtu dhe toja. Edhe sot Greqia nuk është shtet. Është shtet konfesional, është entitet fetar. Nuk është shtet, ai nuk prodhon gjë. Ai prodhon Europës vetëm gjepra. E pam domethënë me krizën që psuan e pam që nuk ishte shtet, kupton apo jo. Ato janë shtet dhe janë të fuqishëm përpara shqiptarëve, të cilët janë të paorganizuar dhe janë qesharak me një klasë politike jo të korruptuar, por të degraduar, kupton apo jo. Ashtu, ata mund të bëjnë në Shqipëri çfarë duan, kupton apo jo. Por në vende të tjera ato nuk kanë influencë. Sepse nuk gjejnë njerëz të mbetur nga trut siç i gjejnë në Shqipëri, kupton apo jo. Dhe pastaj të hedhin dhe cetrat, kupton? Ashtu. Fakti është që dinamika e shpikjes së ortodoksizmit në atë pjesë që quhet sot Greqi, që ishte pjesë shqiptare, nuk ka justifikime, kupton apo jo? Sepse mjafton që ne të shkrim në malin e pindit, ku herder shkruan që aty ishin thot manastirë dhe kishta thot katolikë shqiptare thot. Madje thot se një nga manastirët thot ishte ai thot që kishte bërë thot i vllai Skënderbeut Reposhi, varri i cili qendet aty. Por ata sot u justifikojnë dhe thon sikur Reposhi erdhi të kaloj pleqërinë aty. Kupton apo? Kërkojnë domethënë ta justifikojnë në gënjeshtra. Por fakt historiografia gjermane, domethënë studiosi gjerman e tregojnë me domethënë me nota domethënë me nota studimi jashtëzakonisht të tërthorta. Këto domethënë nuk qëndrojnë. Por megjithatë, ka dhe njerëz sot që dhe i besojnë.
Të lidhim domethënë tek domethënë pas revolucionit grek tek Gustav Mahler, i cili specifikon thotë që kur erdhi thotë Oto thotë në Greqi thotë në vendin që quhet në Greqi thotë përpara se qita është sfargjuar. Domethënë e kemi thënë një herë që edhe Falkenhayn e përsërit e aprovon domethënë kanë ashtalon dhe e pyet domethënë se çfarë flas ato aty ke fundi, sepse duhet të kuptojmë se parlamenti i parë grek nuk ishte në Koine, ishte shqip. Biles 2-3 parlamente ata flisnin shqip, sepse nuk ekzistonte, sa e bën gjuhën, sa e prodhuan, kupton apo jo? Sa e prodhuan, domethënë sa prodhuan fjalorët, sa prodhuan shejtanzitë, sa prodhuan gjitha llojet e makinacioneve për ta bërë këtë gjuhë, se kjo është gjuhë e kishës, nuk është gjuhë e popullit ashtu quajtur aty grek, sepse grekët nuk ekzistojnë aty. U janë sot, kupton apo jo? Ta specifikojmë. Dhe ai i pyet, i miri Oto, i thot, ora, thot, qa flisni ju, thot? Ne flasim, thot, gjuhën tonë, thot. Po qfar gjuhë është kjo, thot? Kjo është gjuhë dhe, gjuhë shqip, thot, barbanita, thot. Po pse, thot, nuk nga kanë thënë mua, thot. E, thot, ne, thot, sejm, që kjo është gjuhë jo, thot. Gjuhë e të cilë, thot, e kemi të kratu të të rëshëguar. Por, do më thënë, shiko, Enciklopedia Gjermane, kur spjegon pikrimin e Greqisë, dhe më thënë, në shkrimet e Gustav Mahler, Jakob Filip von Falmeraj, Arnold von Christoph, Heder, Treiter, von Lewis, Brusian, ka shumë, ku përna për jo, ka shumë stupis, kur thonë që ishte, thot, një vëndët i cili, thot, asë dhe eksistante, jo. Përna për jo. Por i dhanë, thot, në minjativin, ja, i dhe mi për shumë të kë Shqipëria, ku ato, dhe më thënë, pretendojnë që thonë se kanë minoritet. Në ato vënd që sot është të dopu, në lashtësi, në kohën Pelaske, gjitha e zonë që është Gau. Gau do të thot toka ati që e banon. Dhe më vonë, u bë dhe u quajtë Hadrianopol. Por duhet të pasur dhe më thë njërës shumë të zgjuar në thojza, që kanë marur pjesën e ty të fjadës, Trianopol dhe kanë transformuar, nga Trianopol e kanë bërë në Dropull. Edhe si kur i atribuen grekve, po Trajder e specifikon, edhe në libri që do dalit ashti. Do dalit tani, pun një muj, dy muj, do dalit një libër, sepse të shtypet, do ka fillu akoma shtypet të shtypet, që nuk ka Dropull, është e një qesharak. Dropull për këtë Oreximadh për të marrë tokat shqiptarëve, asgjë më tepër. Nuk ka shqiptar minoritet, nuk ka minoritet grek aty. Ekzistojnë. Ata janë njerëz shqiptar, të cilët u bën, domethënë erdhën, formuan një lloj kolonie për të plotësuar tekat pasonave të Telvinës. Ishin puçri. Ato erdhën nga Peshkopia, nga Kuksi, erdhën nga vistat të tjera, madje erdhën edhe nga Çamria. Kanë apo jo? Dhe thuhet që pjesa më e madhe e atyre që erdhën nga Çmëria thotë ishin thotë ortodokse i bënë zor, thonë apo jo, se ato kishte musliman. Kjo e tregon e specifikon te Gustav Mahler. Është shumë interesante, thonë apo jo. Por në dalohemi këtu për qëndrohet që dhe Gjirokastër nuk janë gjërat dhe argumente historike që diskutohen, sepse ajo ishte toka e argirojve, fisit e argirojve, edhe libri që do dalit tani edhe e tregon më mirë, dhe më saktë, më thënë këtë lojë, dhe Gjirokastritët dhe qytetarët e ju do kenë një histori më tepër, po thënë apo jo, të bërë nga historiografi gjermane të përkthyer nga unë, dhe më thënë janë autor të 1600-ës, 1700-ës, 1800-ës, dhe fillimit të 1900-ës. Është shumë interesant libri, është domethënë një punë diplome e bëri një shqiptar në dije, është interesant, shumë interesant libri. Dhe me këtë domethënë mund të flitet me sinqeritet dhe me pa as të vogël dyshim se nuk ekzistonte minoritet aty. Kupton apo jo? Ato ishin shqiptar, të cilët me forcë detyruan që të mësonin Koinen, atë që tasin sot. Kupton apo jo? Kjo është domethënë e gjithë që shkruan historiografia gjëra. Kemi një dimension të madhe në shqiptarët, që historiografia tonë e ka shkruar të huaj gjermanët.
Fidleri më tha mua në 1973, në isha akoma i ri atëherë, ku erdhi në Shqipëri. Fidleri ndroi jetën në 2018, në atë qershor, me jashtëzakonisht. Specifikon dhe thotë që ju shqiptarët do të keni nevojë të shkruani historinë, thotë ju historinë e keni gati, thotë jeni popull shumë i privilegjuar. Ju ja kemi bërë gati historinë. E keni të paktën mbi 60% keni gjuhën gjermane. Mjafton të përkthehet ajo. Dhe historia është histori real, histori e bërë nga historiograf jashtëzakonisht shtu. Njerëz domethënë me një kolokoj dhe me një saktësi shumë shumë dinjitoze, kupton? Shtojnë ato fjalë. Sidomos do të thon historiografia gjermane ka mentalitet falsifikimi. Do ishte një moment i historisë si shkallë nga shinat e realitetit historik gjerman dhe i atribuoi grek ku ishin autokton. Por ama historianët e vërtet këtë ishin poshtë dhe ishin poshtë me shumë turp. Do të thon për ata që të cilët e kanë sajuar. Nuk e di nëse u shpjegova, do të thon jam i qartë, do të thënë, shpjegimi tim, kupton apo jo. I hedhin do të thënë poshtë dokumente. Tani un shikoj në përgjithësi që në Shqipëri kërkohet që të bëhet historia. Historia e sajuar për 2 vjeçar, do të thënë. Faktin ata që kanë mbetur në komunizmi, nuk janë për 5 vjeçar, por janë transformuar në 2 vjeçar, sepse kanë hetje të madhe për të marrë paratë. Unë do thënë diçka. Unë nga eksperiencia ime dhe me takimet me që pas me disa studiut, heq një fragment për të dëruar të Zotit Plum Gjufi. Me Zotit Plum Gjufi jam takuar më në atë 22 janar të 2018, u takuam shumë miqësisht me dikë tjetër, me një studius tjetër, edhe folëm, të një historiografi, ti është historinë, edhe për përkëthimet që bëja onë, të në bëja. A i më tha që ne tha kemi, tha, të më thënë, ty përshlëj që shumë të cishme një historinë tonë, nuk e sa jo i këte, dhe më thënë plumë gjuf, sot i plumë gjuf mund të dëshmoj edhe vetë, ta kemi tha problemin me 1600, tha, e 1700 dhe 1750, të janë dy poshloj që tha shumë madhe që ka historiografia shqiptarë. Por, tha, këto tha duen për këthej, tha, janë nga disa autorë gjermanë. Pipo, ajo që 1600 është shumë e vështirë. Ajo është 1700 nuk diskutohet, 1600 është shumë. Po me gjitha të, nuk është se nuk mund ta përkthejmë, nuk mund ta përkthejmë pa problem. Domethënë që duke bërë domethënë këtë lloj bisede, unë i thash që këto 2000 faqe që janë për të përkthyer, mund të sjasë domethënë si dinamik pune rreth 3 vjet, mund të shkojë edhe 4 vjet. Tani unë bëj pyetje, pyetje normale, ti apo zoti Plum Gjufi, apo i dyre historian, domethënë që kërkojnë shkruajnë historinë me zot. Si ka mundësi që vetëm për të bërë përkthimet, për të përgatitur historinë duhen 30 punë, ndoshta edhe 40, ta bëj vetëm, nuk se që më është 1600, nuk e besoj më shumë veta të përgatitur për ta bërë. Dhe si ka mundësi që ju ta bëni brenda 2 vjetë? Kur bota punon, unë di mirë, do të thonë, kur nga tradhime që kam bërë në bibliotekën e Agustinit të Vienës, kam bërë, do të thonë, biseda me studius ungarez, unë anglez, kupton, të cilët ishin dhe zotrusë të gjermanisë vjet, që ata punonin, vazhdonin të punonin akoma, dhe pasëronin historinë e tyre. Unë më dojë do të historia për 2 vjetë, pak në tuet një 15-20 vjeçare. Unë do të shquaja këta, do më thënë, si njërës të etur për para, ju si studius. Të në pëjo. Po, si ka mundësi që anë shkallohet për lasgjia? Kur unë kam dhe një liber që fletë mi dodonë, 1518, do t'ja sjellë këtyre zotrive që t'a shpojnë. Është një liber të për interesant, është për këtyre dhe nga latinisht e vjetër, dhe nga dhe në gjermanisht, nga latinisht e vjetër në gjermanisht e vjetër. Po, si ka mundësi të thënë që këta e anë shkallohet? Kur mbi për lasgjin, ta 285 liber të shkuar dhe 187 nga to që ka maturun të shkulloj, janë të shkruar direkt në librin shqiptar. Pelazgët janë të shpërndarë gjithandej. Por ata kishin qendrat e tyre të rëndësishme, domethënë të asaj kohe politiko administrativ. Do të thonë se fjala politiko administrativ është një term i ri, domethënë. Ku fritmi malin e të morrit, mi dodon, orakullin e dodonës,
ka dhe më thonë shkencëtar, studius të cilët e përmendin këtë, çdo ditë, çdo vit, çdo javë, çdo dhe si ka mundësi Akademia në Shkencave të poshtë. Do të thonë, ku gjen të drejtën këta studius që harrin dhe hedhin poshtë studime kaq të mëdha, po dëgjonin i dashur Aristotel. Janë studime që kanë zgjatur vite e vite, edhe shekuj. Këto i hedhin sikur ato të jenë asgjë, kupton apo jo? Do të thonë me një fjalë, ka libra të shkruar mbi historinë e Pellazis. Nuk është se isha jo ju, ose isha jo dikush tjetër. Historiografia gjermane është plot. Ja, natë unë do t'ju tregoj një fragment që kam përkryer një libër me 75 faqe. Nuk e kam përkryer, domethënë se Do do redaktua të kur ulje edhe treguar pak domethënë se sa e volumin, do të lutesha të ulje pak volumin e kompjuterit, sepse zëri juaj interferon dhe dëgjohet keq tek shikuesit dhe më thonë që ka probleme zëri juaj. Do të Po thonë, tani më na ulje dëgjoni, më pak dëgjoni? volumin, ndërkohë Më që dëgjoni? ndërkohë që do doja të përfitoja në rastin nga kjo spazm, nga kjo thyerje e vogël, përveç faktit që dim që në shekullin 19 u ndryshua emri gadishkullit iliriku quajt Balkan, kush autore përmend këtë? Dhe tjetra, që ti futemi pak më në thelb temës që kemi sot, çfarë bëhet ose çfarë thuhet për të gjithë klerikët e shekullit 14 deri në shekullin e 19, kohë kur tham që u ndryshua rotacioni komplet? Po, shiko, ne do më thonë mund t'i diskutojmë, do më thonë përpara një herë flasim bi këtë që lam, bi zanafilën e Pelazis, ku duhet të tregoj një fragment vogël, që në Wittenberg, Gjermanisë në 1887, flitet bi Pelazin, flitet do më thonë një tem bi Pelazgët, dhe flitesh për një varë të gjetur, Pelazgët që i gjindesh diku aty në jugun e Shqipërisë. Dhe marrë nga këto eksploratorë, nga këto studius gjerman të sjellë në Wittenberg Gjermanisë dhe po diskutohesh, domethënë periardha e kësaj gjuhë, se nuk ishin gjendje që ta përcaktonin. Mirë po, ishin të shumtë ata që po e diskutonin këtë, edhe në fund fare ranë, domethënë në konkluzion që gjuha e shkruar mbi këtë kurvari ishte shqip. Domethënë shqip, domethënë ishte, më thënë, pelasgjisht, po, më thënë, ato të pasardhëve, të paraardhësve të anë. Ashtu. Dhe, që ndodhë, në kohën që zhvillohet shkulloj simpozjumi, në këtë teatrin e Wittenbergut, në mënyrë të çuditshme, mbyllën të gjitha dyert dhe i vjet flaka. Që qëllimi ishte, sipas të thënave të asaj kohe, të politikisë asaj kohe, ishte që të digjnin të gjatë të gjithë shkencëtarët që studiusit që ishin brenda. Për të diskutuar këtë lloj në këtë lloj simpoziumi, kishte nga Gjermania, nga Austria, nga Franca, nga Anglia. Dhe nga Spanja madje kishin ardhur që të flisin mbi këtë temë. Ishte shumë interesant. Dhe si përfundim, domethënë ishte një fat i madh që u arritën të u hapësin dyert. I hapën dyert që shpëtuan studiusit. Edhe kjo ishte bërë domethënë me qëllim që jo vetëm mos dilte e vërteta, por mos thelloheshin këto lloj studimi. Dhe më thënë, sa e ndjeshme ishte, sa interesante ishte, dhe sa delikate ishte të atribuoj e shqiptarve, dhe më thënë, periudën pelasike. Jo të tërën, po ti ti dedikoj një pjesë të periudës. Dhe kjo, dhe më thënë, kjo lloj teme vazhdon sot në një mënyrë tjetër. Për shembull, kemi njerëz të paftyrë, dhe më thënë, që kërkojnë ti hedhin poshtë të lloj argumente. Kushdo qofshin ata, kushdo zhvalloi çfarë do lloj funksioni papshin ata. Papshin ata, domethënë, sot në Shqipëri, qoftë si politikan, qoftë si studius, qoftë si njerëz të artit e të kulturës, të cilët guxojnë dhe hedhin poshtë historinë e vendit. Këtu unë do t'i quajtur, i kam quajtur edhe një herë në programin e të nderuar të zotit Artur Shehi. Këtu unë i kam quajtur plera akademike. Vazhdoj akoma t'i quaj edhe sot. Plera akademike, njerëz që të pohojnë historinë e tyre. Do të thonë, Kanë kapur nuk akademin ka disa më si njerëz që përshkruhet një rast ka delikat. Urdhoni. kanë kapur akademi shqiptare disa njerëz që nuk po punojnë për
historitë e vërteta tonat. Si që thate edhe Pullum Gjufi ka deformuar shumë nga qka ka qënë, madje nuk e dija, po edhe Anila Omari që nga bashorti ati dhe ajo është një nga më të anatemuarat përsa i përket shkrimeve të historive dhe dokumentave fakte historike që përmend Akademia jonë, e cila për fat duhet të ishte ajo në krye të çdo lloj. Shiko, më fal, i dashur i nderuar Aristotel, do të themi diçka. Do të themi diçka. Nuk ka nevojë historiografia botërore për Pullum Xhufra e për Anila Omara. Shumës edhe njëjës. Jo, e ata që kanë shkruar të historinë tonë kanë qenë lule historianësh. Kupton apo jo? Ashtu. Këtë e them, domethënë në mënyrë fare të lirshme. Unë e kam thënë edhe një herë tjetër, unë kam respekt për zotin Pullum Xhufi si historian, si njerëz që punon dhe studion, por nuk kanë nevojë historiografia botërore. Kupton? Se ata nuk janë gjë tjetër vetëm se njerëz që përkthejnë ata. Dhe i ata, domethënë që e bëjnë, po them për zotin Pullum Xhufi, sa i ka shkuar edhe libra mbi historiografinë shqiptare që vlen edhe të lexohen, të studiohen. Po them për ata të cilët bëjnë këtë lloj domethënë kontrastudimi mbi shqiptarët duke sajuar ata. Unë them edhe një herë. Hitler i tha, ju tha shqiptarët jeni popull më i privilegjuar, tha, sepse historinë tha ja kemi shkruar ne tha. Ja kemi shkruar ne tha që prej 400, 500, 600 vjetësh. Pse ju ja kemi shkruar? Ju ja kemi shkruar sepse keni qenë popull i rëndësishëm në historinë. Ju thot mjafton ta merrni ato dhe ta përkthenit. Nuk ka nevojë thot që ta sajoni ata. Si sajohet sot? E kupton apo jo? Sot kam dëgjuar për shembull që bëjnë çdo lloj domethënë patrupsish, që shkruajtur gjëra që as nuk ekzistojnë jo. Nuk jam i bindur që këta janë njerëz që kupton apo jo, nga subjekte të ndryshme që kanë interese. Por unë do thoja le ta marrin historiografinë austro-gjermane, prusiane dhe ta përkthejnë dhe të mos anashkallojnë kalojnë ato norvegjeze, daneze dhe suedeze, do ta shikojnë dhe italiane dhe franceze, do të shikojnë që historia jonë është komplet. Mund të rendisin, do më thotë mund të kryojnë studime kronografike, por se si të deformojnë, sepse ata nuk kanë jetuar në 1400, 1600, 1500, 1200, 1300. Ata janë sot njerëz të cilët kërkojnë të manipulojnë. Ata janë njerëz pa turpshëm, njerëz pa pa skrup që bëjnë gjëra të këtilla, domethënë. Çdo qoftë. Ju e them dhe nuk ka nevojë historiografia botërore për njerëz që flasin gjëra të, domethënë, që thirrin jashtë argumente të këtij tipi. Domethënë apo jo. E thash edhe një herë, nuk ka nevojë. Ata që janë sot në Akademinë e Shkencave, eri theksoj dhe njëherë, janë plera akademike, asgjë më tepër. Ata që guxojnë të hedhin pushë historiografinë e popullit të tyre, domethënë, janë shërbëtor të dikujt. Njeriu që është njeri, dhe nuk mbahet nga paratë që i afrojnë. Ja, jemi të ndjeshëm, them, paratë kanë afruar dhe mua. Më afruan para që të ndërpres të bimet, më afruan para për të bërë libra tjera si masipit atyre. Unë thash jo, nuk kam nevojë. Le dalin një dëshmitar, le të thotë që ka marrë, dhe po duhet të thotë se ku mi ka depozituar. Po këtë apo jo. I lem, i këto janë njërës të paskupur, njërës pa dignitet, po këtë apo jo. Janë gjunaf që quen dhe studius. Po shiko, Akademia në Shkencave është e kalbur. Sepse të kalbur janë njërës të cilët të drejtojnë ato. Po këtë apo jo. Ata janë njërës të cilët kaluan, futuruan nga sistemi socialist, diktatorial, nga vrasës të qenë, sot vazhdojnë edhe kujtojnë se njerëzit i kanë harruar dhe kanë perceptuar dhe perceptojnë dhe ato akoma dhe mbrojnë ato teoritë të kaluara të gabuara domethënë. Megjithatë, zoti Berti, duke dashur edhe një herë që të kthehem direkt tek tema me të cilën kemi filluar. Çfarë thuhet nga albanologët gjerman, kryesisht dhe austriak, për klerikët e shekullit 14 deri në shekullin e 19. Cila që merita e tyre në zhvillimin e fesë ortodokse sidomos dhe feve të tjera, sidomos edhe feve protestante e më mbrapa, cila që e vërteta, cil si pas tyre, ose si pas studimeve që keni bërë? Shiko, unë kam, si që thash dhe njërë, kam 4 libra të herderit,
po, që po ja tregoj, janë të 1700-s, sepse herderi janë të fundit të 1700-s, fillimit të 1800-s, herderi dhe më thonë, linë në 1724 dhe vdish dhe vdes në 1703. Ai ka shkruar mbi Shqipëri domethënë katër libra shumë të rëndësishme. Unë nuk e di sa Akademia e Shkencave është ndjenit kësaj. Po do thoja që Hedri i përcakton shqiptarët si satelit të Vatikanit. Ne qem katolik. Ne qem të drejtuar të orientuar nga Vatikani. Ton ashtu me hyrjen asaj perandorisë osmane, Shqipëria ndryshon fen, ndryshon zakonet, traditat, detyrohet dhe t'ishtu këtë dëgjua. Po mos harrojmë një specifik, që i vetë i vënd i cili nuk u arriti, dhe më thënë, region, dhe më thënë, krahi që nuk arriti të asimilosh nga Turqit, i ishte zona e Veriut, zona e Mirditës, e të cilën Turqit nuk arritën të shkojnë. Pikërisht, dhe thoja, që historiografia gjermane, dhe jo angleze, në fakt, po më të prajë gjermane, austriake dhe prusiane, përqëndrohen tek popujt të Veriu. Do të thonë tek Kaina Veri në të cilën ata e përshkruajnë edhe me librat e tyre. Herdi e shkruan në volumin e tij të tretë, në librin e tij të tretë. Thotë që shqiptarët ishin njerëz të cilët i përkisnin popujt që i përkisnin fesë katolike. Dhe ata kishin në Vatikan përfaqësuesit e tyre. Duhet të mos anasimilojmë që ne kemi pasur të dy papë, mos themi tre, të cilët kanë qenë me origjinë shqiptare. Mos themi edhe këtë të fundit, papën e fundit i cili është vetë të Argentinës, por është arbëresh i italian, domethënë i emigruar në Argentinë. Kupton? Këtë nuk e them unë, po e thon të gjithë. Kupton apo jo? Edhe jo vetëm aq, po ata domethënë tregojnë domethënë revolucionin franciskan, i cili është një revolucion i cili domethënë krijohet dhe materializohet dhe vjet në jetë nga shqiptarët, nga albanët asaj kohe. Duhet kuptohemi drejt domethënë që kjo fillon të kuhasi dhe të birë me vdekjen e Skënderbeut, ku shumica e madhe e të krishterëve, katolikëve shqiptarë, largohen nga territori i Shqipërisë sotme dhe shkojnë drejt Italisë, ku aty gjenë shtre. Po mos harrojmë edhe këtë, domethënë pa dal jashtë nga tema, që të dy spondat Adriatikut, domethënë nga Roma edhe deri tek deri në Kiprin e sotme, ishte banuar nga ilirët. E tregojnë vetë materialet ose studimet arkeologjike që janë bërë dhe në Romë, edhe në pjesën tonë të Shqipërisë, dhe në pjesën e Shqipërisë kudo, domethënë ku tregojnë domethënë që kanë të njëjta domethënë të dhëna dhe arkeologjike dhe shkrimet, po domethënë nuk ka asnjë lloj ndryshimi, kupton? Madje prini vjetë të shkruan që ata të cilët ndërtuan Romën e vjetër qenë edhe albanët, jo fisi albanët, dhe albanët të përgjithësi. Biles dikur edhe Roma kishte Shqipë, sepse e tillë ishte edhe popullata. Mos flasim pastaj për ndërtimet. Po Roma, Italia komplet edhe sot flet shqip. Ke miliona arbëreshë aty të cilët flasin dhe dinë shumë mirë shqip, dhe pse ta asimiluar një pjesë e madhe. Këtë nuk diskutohet, por do të them më tepër nga ana historiografike në periudhën, domethënë ilire ose para ilire, kupton apo jo. Të dy anët e Adriatikut kanë qenë të banuara me të njëjtat popullata. Me të njëjtat popullata. Kjo nuk vjen në diskutim sepse historiografët e huaj këtë e kanë studiuar dhe e kanë thënë pa. Domethënë si fakt historik. Po. Ndërkohë ka shumë fakte, shumë argumenta, shumë histori të cilat duhen faktuar dhe duhen sjell këtu tek shikuesit dhe tek ndjekësit tante të kata që i ndjekin këto emisione pikërisht për të mësuar të vërtetën. Është një vërtetë e cila na çliron në një farë mënyrë nga ai ngërë që na ka kapur
kur na duhet të mohojmë dhe veten dhe të drejtat tona që kemi pasur si komb, si shteta, si shqiptar, dhe ende na i mohojnë dhe sot e kësaj dite jo nuk jeni, jo s'bëni ju e kështu me radhë, por ndërkohë që shiko sa histori të madhe kemi pasur, shiko se sa njerëz të ndritur kemi pasur dhe shiko se sa albanolog dhe historian të mëdhenj flasin për të kaluarën dhe për të parët tanë. Unë do dhe të thërë diçka në faqë që të rëndë në presë. Unë ju tregova vetëm disa libra. E kuptoj, ekzistojnë mira volume. Këto nuk janë asmaja icebergut. Ne dhe vetëm në vijen kemi 10.000 dokumente. Mos lasin pastaj në Paderborn, mos lasin në Vatikan, mos lasin në arkivin e Venecijës, në arkivin e Madrid, në arkivin e Bilbaos, që kemi me qindra mira vetëm në Vilhelm Humboldt Universitet, ne kemi mbi 123.000 dokumenta. Të nëse Akademia Jonë e Shkencave nuk shkon dhe të marri këto dokumenta, pak në të kjetë të fotokopjuara, për të treguar brezave. Shiko, mua, unë kam pasur rasti që kam folur edhe me njerëz me të huaj të cilët kërkojnë ta mohojnë historinë time, historinë tonë. Por unë nuk jam shumë, nuk mendoj shumë, do të thonë të tregoj fakt. Dhe jam duke gojën. Kam pasur shumë raste, kupton apo jo? Kam pasur shumë raste, por një do të thonë që ka qenë në rast, do të thonë i fundit fare, unë i thash që e kemë gjithë fakt që thuaj thash. Jo, i thash se të regon vetën të ndës që nuk je asë kuptjusë, asë historia. E filloj dhe më thonë të bëj marsha, dhe më thonë hapa mbrapa, këtë në bëjo. Në qovë se studiusit e akademisë tonë të shkencave do këshin veprua në këtë mënyrë, por nuk e besoj që mund të veprua në këtë mënyrë, sepse ata paguen nga tuaj. Bilesë mua më ka thënë në 93-shin, që i qesherake, unë ka marrë basë. Disa vjetës kam ardhur për herë parë në Shqipëri, në 93-shin, dhe më thanë që Akademia e Shkencave ka firmosur memorandum me grekët. Thanë, nuk ka nevojë, thanë, ato nuk do shkruajnë, nuk do flasin kur mi historinë e Shqipërisë dhe mi Pellazinë, sepse ja ka fryrë mi xhepat, kupton apo jo. Kush më thot mua sepse ato nuk mund të jenë paguar të sot. Thanë, nuk kanë ka nxitim për të bërë. Unë kam një mendim tjetër. Ka shumë, si të mendojnë ata dhe mendojnë, do më thënë, ja bëjizëm, unë them, po si kur këtë histori, dy vjeqarët e kështuajtë grekët, ose serbët, ose së dhe një dikush tjetë që ka interes, e ti thotë që shiko se keni për dy vjetë datë, ju bëni fitët si kur e bëni. Ore, nuk ka histori për dy vjetë. Je, historia ka iterin vetë, ka ciklin vetë, ka studimin, ka përbërjen, ka shkallët e pasurimit, ka të mbledhjes, por ne e thasht njerë, shqiptarët nuk kemi nevoj të përtas kokën majtas e djathës, ne mjafton të përkthejmë historiografi tonë, të pasurim me kronografi, të rendisim atë, dhe të japë këtë e thosë të Fidleri. Fidleri ishë albanologu ma, shikon, ne kemi bi 400 albanolog, si ka mundësi që 400 albanolog të merë me Shqipën, me historiografi në shqiptare, dhe me shqiptare. Që të thotë kjo? Qa, për markot? Apo janë të çmendur për të marrë, kupton apo jo? Kupton, domethënë janë këto, domethënë bëj këto pyetje. Pyetje normale, pyetje që bën çdo njeri normal, kupton apo jo? Si ka mundësi që ju hidheni nga Nega Ndeg dhe kërkoni që të sajoni atë? Nuk është e mundur. Je shiko, i dashur historian, dhe ka argumente të jashtëzakonshme dhe të pa përmëndur akur, që ne s'kemi përmëndur akoma Akademinë e Shkencave Danimarkës, Kopenhagenit. Që ka 12-13 albanolog të shuar, të mëdhej, nga Pedersen, diri tek Eriksen e tjerë. Kupton, veprat e tyre që kanë shkuar, po pse shkuar ato? Pse ishin kaq parancishëm? Edhe unë çuditem, mos i vini edhe mos dëgjoni ata që kanë qëllime të keqe si janë bile. Ne nuk kemi nevojë dëgjojmë ata. Ne duhet dëgjojmë dhe duhet të shkëtojmë historiografinë që ka shkruar ti. Kupton, atë i marrim ato dhe jam pingoj, vetë kurdo, pse ka shkruar ti mbinë kaq shumë? Kanë qenë të shkëmbur apo kanë dashur të nxjerrin pjedestal pa drejtë. Kupton? Po pra. Kjo është një nga pyetjet, shikoj. Instruktorët më të mëdhej.
të dogmës të Vatikan ishin të gjithë më origjinë shqiptarë. Këtë nuk e them unë, këtë e shkuan Herder. Këtë e shkuan Maj, këtë e shkuan Tyler. Këpëtë në përjo. Ti shiko, kur flitet sot për shumë për rojet e qëndës e Vatikanit, që thuan rojet zviceranë. Nuk e rojet zviceranë. Ata i formuan shqiptarë, i formuaj Skënderbeu. Këpëtë ata e formuaj për para, nuk janë tani. Patje, Skënderbeu kishtë i më të lartë ati isha të Krisht. Edhe, është lidi që ati, unë jam, dhe më thënë, jo i mirë informuar, dhe më thënë, është e thënë, dhe më thënë, që edhe varin e ka aty brënda i, në varezë monumentale, pa marësi se duhet të hapet dokumentat e vitit dhe datës e ka vdekur, të qikohet në varet monumentale të Vatikanit. Po dhe vari Skënderbeu aty është. Po s'kujtoni se Skënderbeu, dhe më thënë, i kanë gjetur, i kanë zgurur varin në Lesh. Ata, dhe më thënë, a i ka pasur tre mbroje, tre shpata, ka pasur tre veshje mbrojtëse e kujtion se të qarë. Bile se, unë kam dhe një libër tjetër për Skënderbeun, i cili ka një të shkrim në gjuhën e arteshme gjermane, e shkuan gjenarëve gjerman dhe do të apërkëthej kënë, të zdi qatë përkëthej për para, të në vërë, ku shkrimi ti, dhe më thotë, është vetë që aji, dhe më thonë, mund të përkëthej dhe mos mund të përkëthej, për të mbarë si original, dhe më thonë, i shkutu nga të liber, që nuk është botuan dhe njerë, është dhe më thonë, fond të pas shpizuar, që Skënderbeu, dhe më thonë, komunikonte me kishën asaj kohë, edhe kishe kontaktet jashtëzakonshme. Madje jo vetëm aq, po ai do ndërtonte strategjinë për të mësymur perandorin osmane. Ai ishte komandanti. Pamësisht pastaj se thuhet që e helmuan, kupton apo jo? Helmuan edhe papën në atë kohë të cilën do të organizonte mësimin, domethënë të lloj kryqëzat. Sepse nuk interesonte shkatrimi perandorisë osmane që mezi e kishin ngritur. Atë perandori osmane kishin ngritur vetë që të shkatronin dhe Bizantin, të krijonin ato portat e tyre të pasurimit. Pra ishte një armë në duart e tyre, si mund ta linin ata? Po shiko, nuk dua, domethënë të komentoj pjesë copa, po dhe fjala Bizant është fjalë transformuar. Fjala Bizant rrjedh nga fjala shqipe. Është domethënë, këtë e thon studiosët e huaj. Unë kam domethënë si ky një nga këto libra të Erdrit, kam një libër tjetër të dimensionit, domethënë të librit të studimeve të fesë, që të regon, dhe më thënë, bi Bizantin. Si e sëqarojnë atë? Të regon bi Bizantin që Bizantin ishte krijuar nga ne, ishte krijuar nga ne, nga Shqiptarët, nga Ilirët, kuptën apo jo. Nuk ishte, aty nuk ishte gisht dhe dorë asë si vënd tjetër, kuptën apo jo. Por, e disi është problemi, ne nuk kemi, dhe më thënë, akademik ose studius dinjitoz, ose realist të cilët kërkojnë çdo kusht në cilin dritë së vetë natyrë. Ata janë të hetur mbas parave. Ata kërkojnë që të fitojnë mbi kurrizin e historisë, historiografisë, domethënë mbi kurrizin e popullit tyre dhe sot janë vetëm disa, domethënë njerëz, më falni për shprehje, njerëz të zgjeposur. Domethënë, të cilët kanë shitur dinjitetin e tyre për paratë. Kemi domethënë shkurt njerëz të vënë në shitje. Njës patitet, njës të më thënë delirant, dhe i keni, aty në banë. Duke përfituar... Por ata nuk do të triumfojnë, dhe ta keni të sigur, ata nuk do të triumfojnë, sepse të triumfojnë ata, nuk të shtuki dhe të digin gjithë bibliografi potrojë. Nuk e kanë simpatine shqiptare, kjo gjë nuk do. Ti eshi sigur që ndryshën nga vëndet e tjera, akademikët shqiptarë nuk e kanë simpatine shqiptarëve. Por që dua të bëj një pyetje në lidhje me përkthimin e fundit që kanë duar edhe për kohën kur mund ta botoni. Cili është libri që kanë duar që sapo keni përkthyer i nderuar? Shiko, unë i dashur Aristotel kam mbaruar dy libra. Kam mbaruar atë librin Aus dem Orient, do të thon pjesën mbi shqiptarët, atë të Jakob Filip von Falmeraj, i cili nuk është përkthyer në gjuhën shqipe, që tregon historinë e fallit të Greqisë. Po. Edhe kam përkthyer këtë librin në fundit, një punë diplome të një shqiptari që po unë nuk kam autorsi për këtë, se unë kam vjen vetëm përkthyesi, të cilët do ta botoj shumë shpejt, në 2 muaj. Dhe shumë interesant.
jep për shqiptarëve, domethënë studim të tërthotë të vjes Ignacia, të të gjitha krainave shqiptare, të bazuar dhe nga arkeologjia austriake e fillimit të 1900-s. Ndërkohë që do na duheshin brigada të tërë me përkthyes dhe studiues si puna juaj, edhe ata të pak që kemi nuk i mbështet askush, madje i lën jo vetëm në hares, po dhe i pengojnë. Të gjithë ne që bëjmë që studion i bëjmë të gjitha me para tona, ta thash dhe njërë tjetër, nuk kam pranuar asë një loj paraje nga askush. Le dali një të shmitar, se të janë fjallë, se vën dyshim, si kur unë, dhe dali një, dhe të dëshmoj që kam marë. Asi, të gjitha i kam bërë me mundin tim. Librat i kam bërë me mundin tim, punë i kam bërë me mundin tim, dhe ato i kam shtypur po me mundin tim. Kështu që jam shtep për i qetë, dhe më thonë shkurt, me një fjalë nuk jam në shqitje, ose nuk jemi në shqitje. Si unë nuk jam i vetmi, ka dhe studius tjerë shqiptarë me shumë dignitet, që janë në vërtet me shumë dignitet, të cilët studiojnë dhe bëjnë studime, botojnë libra dhe i lumt dhe bëjnë të njëjtën gjë. Nuk e di domethënë se investon dikush, ja subvencionon dikush. Këtu nuk mund të them gjë, sepse këtu deri këtu nuk ky. Flas thjesht për veten time. Ju vlerësojnë gjithë shqiptaria e nderuar, të jeni sigur për këtë gjë, keni shumë shqiptar në krahun tuaj që ju vlerësojnë për punën që bëni dhe madje edhe në Facebook ku jemi duke u transmetuar live tash drejt për drejt, edhe aty ka shumë komente për krahase në mbështetje të punës tuaj dhe shumë njerëz presin me padurim veprat tuaja të arshme. Gjithsesi do të mund ta vazhdonim këtë emision për orë të tëra sepse kemi aq shumë për të thënë. Por do të jemi përsëri në një lidhje tjetër së shpejti kur do të na flisni edhe për botimet e reja që do të nxirin në treg dhe për rëndësinë e kuptimit të atyre çka kanë shkruar ta albanologët e famshëm gjermano-austriak edhe të tjerë. Unë do të thënë diçka i dashur Aristo. Shumë shpejt ne do kemi në Gjermani radion tonë dhe televizionin tonë, ku unë do më thënë do jem hartusi programit dhe do kemë do më thënë në veçanti në programin tim, do më thënë në programin tim, në programin tonë, 2 orë së 3 orë në javë që dhe të dikoj historiografisë dhe shqiptarve. Do më thënë do komentojmë veprat të cilat nuk janë përmendur kurrë. Unë për këtë punoj me shumë zel, me shumë pasion, punë për qësë që në ti, me kupton, jemi të më thonë shumë të pasionuar, por të kuptohemi, të më thonë, ne sforcohemi, nuk është se nuk sforcohemi, se ne nuk imi të mbështetur nga shteti shqiptar. Ne nuk imi të mbështetur, nuk imi asë të lojnë mbështetje. Jo vetëm që nuk mbështetim nga shteti shqiptar, por ne përçmohemi, urrejemi nga shteti shqiptar. Por për që bëjmë, probleme kemi të gjithë. Dhe kjo është dilema më e madhe. Ne punojmë në Shqipëri, është i sigurt. Ne ata kërkojnë që të na heqin bufullën, drejtimin domethënë. Por këtu nuk do të arrin dot, sepse deri këtu nuk kanë mundësi domethënë të na qellojnë. Sepse nuk jemi në gjinë influencës tyre. Ne jemi shumë larg, jemi shumë larg shitjes tyre, kupton apo jo? E kam thënë dhe një herë tjetër, kushtiet me push nga Shqipëria, që unë preda vjen e ftohtë, kupton apo jo? Dhe pra ta njerëz unë nuk i mendoj, nuk do t'ja di fare, kupton apo jo? Po unë të thoja, përfitoj nga rasti, dashur Aristotel, të përshëndes të gjithë shqiptarët, të gjithë ortodoksit, të gjithë dashamirët e historisë, dashamirët e realitetit shqiptar, që unë do vazhdoj edhe me mundësitë mia dhe me kushtet e mia që unë kemi ose kam ose të të ardhmen ose çfarë, unë do me ato mundësitë e mia unë do vazhdoj të punoj, do t'i sjell shqiptarëve, do tani biles do thotë që shumë shpejt do nxjerrim edhe një libër në gjuhën angleze. Do ta nxjerrim domethënë historiografi shqiptar në gjuhën angleze, po jo për shqiptarët, po për popujt e periudhës të Evropës, kupton apo jo? Për Shtetet e Bashkuara të Amerikës, kur t'i jap me atyre një domethënë thjesht të përkthyer nga gjuha gjermane vjetër të përkthyer në gjuhën angleze sotme. Për t'i dhënë atyre domethënë se kush jemi ne, sepse ka shumë studius të cilët kanë të dinë gjithçka dhe nuk kanë mundësi. Kjo domethënë ne edhe këtë do ta bëjmë me mundin tonë, me dijen tonë. Edhe pse në shumë raste kthej është shumë e vështirë domethënë që të vazhdosh punosh përpara, por ne mundohemi domethënë të jemi si disa domethënë dy ngadhimtarë të vetë, kupton, me disa të ngadhimtarëve të mëdhej dhe të shumtë shqiptar që punojnë pa pushim, dhe më thënë, duke dhënë të gjitha në gjithë të tyre. Shumë që ju falenderoj dhe falenderoj gjithë të tarë që më kanë ndjekur dhe juroj nga zemra
të kenë pacin gjithë të mira. Edhe unë ju Edhe ju falenderoj. falemderit i dashë të ruaj sot. Edhe unë ju falenderoj nderuar, në emër të gjithë shqiptarëve ju falenderoj, besoj se do ta kemi mirëkuptimin e tyre për këtë punë kaq voluminoze dhe kaq madhështore që ju bëni edhe me kaq Dhe përkushtim që mbi nuk të kam gjitha mbaruar akoma. i kombi shqiptar. Shpresojmë që edhe vepra të tjera të shikojmë nga studimet tuaja, nga ato përkthime që Patjetër. ju keni marrë si çift. Mos harrojmë që ne mërkullira nuk bëjmë, por ne do bëjmë të pamundurën tonë që sjellim shqiptarëve atë që i takon. Ju urojmë shëndet të plot dhe gjithë të mirat i nderuar. Ju Faleminderit, falenderojmë. faleminderit nga Të zemra. dashur miq, që do të ndajemi këtu edhe për sot, ishim me zotin Albert Gjoka, një studiues historisë dhe përkthyes i gjermanishtes, i cili na foli sot për rolin e fes dhe rolin e shqiptarve apo të kombit shqiptar, bashkombave tan shqiptar në shekujt e kaluar në formimin dhe në vazhdimin e feve monoteiste. Këtu do të ndajemi dhe për sot, dashur miq. Besoj se diçka kemi treguar, diçka kemi kuptuar, por do të jemi përsëri në emisione të tjera në vazhdim. Kështu që ju falenderoj që na ndoqët deri në këto momente dhe ju uroj një natë të këndshme dhe mirë për sot, kështu që do të shikohemi përsëri në emisionet e ardhshme. Faleminderit dhe mirëpafshim, dashur miq.